Përshëndetje të nderuar teleshikues, është ditë e martë dhe jemi në episodin e 15 në Kuvend. Siç ju kam thënë, disa herë do të sjell disa gjëra që janë pak më ndryshe, gjëra të bukura, produkte që janë bërë ndër vite, janë punuar nga unë dhe kam menduar që t'ja sjell Akrolis TV. Kështu që kësaj radhe në Kuvend do të njihni një gjë shumë bukur që lidhet me qershorin e vitit 2004, pra 21 vite më parë. Si që shihni, karriga tani është boshtu. Do doja që në këtë karrige të kisha pas mikun tim, poetin adresave shqiptare, Gjok Beci. Unë do t'ja u sjell në këtë kuvend që kemi sot. Është një lloj kuvendi artistik. Është një bisedë e paharruar në Teatrin e Operës së Baletit para 2000 spektatorëve që po ndiqnin koncertin e ansamblit Mirdita Mjeshtër i Madh. Unë pata fatin edhe ta moderoja si event, ndërkohë që dy ftesa bëra për të folë për Fran Wolfin, këngëtarin legjend të grupit burrave i cili nuk jeton më, dhe për Gjok Becin. Gjok Beci, që ka një histori të tekst shkrimit të jashtëzakonshëm. Pra ne i themi poeti i adresave shqiptare. Poeti që la vulën e vargut të tij në festivalet e radiotelevizionit shqiptar, me këngën e famshme sidomos Rrjedhën këngë e ligjërime nga Vaqezela, një këngë që u kthy në hitin shqiptar që këndohet sot e asaj dite nga gjeneratat e ndryshme të këngëtarëve dhe jo vetëm këngëtarë, por edhe nëpër stadiume dhe kudo. Pikërisht është pena e Gjok Becit. Ose Si ven linja jo nuk ka, ose kënga e Mitsokolit, e jashtëzakonshme që mobilizoi forcat shpirtërore atletare të Kosovës dhe deri në shërimin e Kosovës në pavarësinë e saj me këngën e famshme Mirë se vjen dita e shqiptarit. Janë impresione të cilat unë kam dashur t'i ndaj me teleshikuesin e Akrolis TV. Kështu që keni rastin më të mirë për të ndjekur një koncert live në qershor të vitit 2004 nga ansambli Mirdita dhe këto intervistat që janë në skenën e Teatrit të Operës së Baletit, tempullit të shenjtë të artit dhe kulturës shqiptare. Na ndiqni. Zonja dhe zotrin, mirëmbrëma. Një përshëndetje vllazërore të gjithë ju miritorëve që keni ardhur këtu për të ndjekur me ëndje perlat e ansamblit të famshëm Mirdita, ansambël që u ka munguar prej 15 vitesh, por që kurrë nuk u shua. Një përshëndetje për të gjithë ju. Për të gjithë ju miq që keni ardhur në këtë mbrëmje të magjishme, dashamirës të kulturës së Mirditës dhe gjithçka të mirë të saj, që keni ardhur të merrni pjesë pikërisht sot në festën tonë kulturore. Kurrë më shumë se sonte, ky tempull i shenjtë i artit dhe kulturës shqiptare nuk ka patur brenda tij kaq Mirditës. Në mirë kuptimin tuaj, ashtu siç e nisëm me librin, ekspozitat, promovimin, sonte do të kemi më shumë se një koncert, një lloj kujtese për tërë ata që i mbrojtën këto vlera folklorike të ruajtura si relike të shekujve e të përcjella ndër brezni. Ne vim këtu sonte pas disa pjesëmarrjeve të suksesshme folklorike në trevën tonë, në Lezhë, në Tropoj, në Dibër, në Malinezi, në Kosovë gjetë. Ne vim këtu për të dëshmuar se kënga dhe vallja burimore rron në shpirtin e popullit. Është një simbiozë që na ka përcjellur në shekuj ne shqiptarëve. Fillojmë programin. Për lirisë të falë shqiptari, këndon grupi burrave në drejtimin e Fran Preqit, solist Fran Vorfi, Fran Preqi. Në përdek të Mollës, solist Prena Beleshi, Gjindona. Jam Mirditas për merak,
Kastriot Kola, Valle me motive militore, grupi Valle, ju uroj sukses dhe shikim të këndshëm gjithëve ju. Çoban fiyal Çeşi buzdaynanas
dhe sta kam që një fjall. Dili para babës dhe po të pret me arë. Si ta ndalo jetën, si ta shkrijat bol. Pritur e djanë të në verën, sa të lullëzoj një mol. Kushën tane, oh, bora shkone shkrihet. E sa verës dimër, pati nuk po më rihet. Kushën tane, oh, bora shkone shkrihet. E sa verës dimër, pati nuk po më rihet. Jam bir ditas për marak, mani me djeg për kur e brak.
Tani është momenti për të ndjek pikrisht ardhin e Gjok Becit në skenë në mes ovacioneve të fuqishme të publikut, që nuk ishin thjesht militor, por ishin nga gjithë Tirana, nga gjithë Shqipëria, ata që e kanë njohë dhe kanë dashur gjithmonë ta prekin nga afër fjalën e Gjok Becit. Është një intervistë e shkurtër që unë e kam bërë aty në skenën e Teatrit të Operës dhe të Baletit. Ndiqeni. Historia e ansamblit ton emblematik në llojin e vet është vërtet interesante. Fillon ajo që nga viti 1967, atëherë kur ishte Kuvendi i Rapsodëve në Lezhë. Pastaj vijoi më tutje me festivalet e famshme të Gjirokastërës, ku Mirdita vërtet ka qenë emblematike në llojin e vet. Do flasim diçka pikrisht për një djalë që vjen nga Buza e Valmorit. I ka kushtuar një këngë shumë bukur, të cilën ne natyrisht ta këndojmë në fund gjithë bashkë. Ky djalosh që zbret në sokake dhe Gjirokastës së Argjiros dhe ku njihet me poezinë e Kadares, e bën mik madje atë gollin e studiues të tjerë të folklorit në Gjirokastër, e ndjen se diçka në Mirdit duhet bërë pikrisht për folklorin. Dhe ndërgjegjja e brendshme e thret pikrisht tek ari i dytë i Mirditës, pikrisht tek folklori. Dhe ai bëri atë që e bën dhe e bëri vetëm ai. Dhe ky është Gjok Beci. Unë e ftoj është legjenda e këngës militore, është legjenda e lirikave, është legjenda e festivaleve tonë emblematike. Mbi të gjitha e kam thirrë dhe për një eveniment. Gjok Beci, kjo legjendë e gjallë e këngës militore, këtë muaj mbush 65 vjeç. Dhe unë nuk kisha si mostathirja në këtë skenë. Dhe nuk kisha si mostathirja në këtë publik të mrekullueshëm, në këtë tempull të artit, siç e përmendëm në fillim, që nuk ka patur ndonjëherë më shumë Mirdit se sa sonte. Zoti Gjok, herë do të them mirë se ardhe. Edhe e dyta, në një intervistë para 2 vjetësh, ju keni thënë diçka të tillë. Pas një pyetje që është bërë shumë në duket, bukuria a mund përsëritet? Dhe ju nuk e di, po keni dhënë ja 3 qelsa të artë, 3 qelsa të magjik, siç quhen ndryshe. Mirëmbrëma të gjithëve. Njeriu, me qenë se është i ndjeshëm, sido që të jetë, ka ndjenjën e dëshpërimit dhe ndjenjën e lumturisë. Ndjenja e dëshpërimit në përgjithësi vjen nga fakti kur i mungon ajo që është shumë e dashur dhe shumë e vlefshme. Por vjen e dashura dhe e vlefshmja dhe ikën dëshpërimi e kthehet lumturia. Unë sonte jam shumë i lumtur sepse më është kthyer më e dashura kënga popullore mirditore. Më është kthyer më i vlefshmi spektatori i shkëlqyer mirditor. Më është kthyer më i madhërishmi arti popullor shqiptar. Nuk dua t'ju flas shumë, do t'ju them në koncentrat përgjigjen që i kam dhënë gazetarit nderuar Gjergj Marku, i cili është edhe showmeni i këtij koncerti. Më tha, a mund të përsëritet e bukura?
E bukura përsëritet për mendimin tim me 3 shkallë. Shkalla e parë, të rrojë thelbi i artit atje ku ka lindur me ato dje me vajza që i linda jo tokë. Dhe ky thelb është. E dyta, të rrojnë, e të përparojnë, e të punojnë së bashku, e të ndihmojnë njëri tjetrin, ata që janë në sallë, ata që ishin dhe në sallë në përtej, autoritetet e nderuara të kulturës dhe të artit popullor shqiptar. Dhe e treta i dashur Gjergj, jemi në ekonominë e tregut lirë. Duhen ndihmuar pak këta dje me vajza, që të mos vdesi kënga, mos vdesi folklori shqiptar, mos vdesi folklori militor. Kuven në Akrolis TV mund ndiqet përmes rrjetit kablor, por mund ndiqet përmes platformës Netsys.com dhe ju siguroj që do të sjell gjëra shumë bukura. Besoj që gjithë këto episode ka sjell gjëra të bukura, kështu ju mund t'i ndiqni, po për t'i ndjekur duhet bërë edhe një subscribe. Ashtu edhe për produktet e tjera, si për emisionin Flasim si fëmijë dhe për produktet tjera që do të ketë në vazhdim ky televizion. I thjesht, por televizion i këndshëm për publikun që e ndjek në gjithë qarkun e Lezhës edhe deri në Fusharës, në Puk e zonat të tjera. Tokën tonë e bekoj Zoti, Kolzepi dhe grupi. Eja kam një fjalë, solise Adelina Doda, shoqërojnë Prena Beci, Kastriot Kola, Prena Beleshi. Më kanë ngatruar lulet e Shamis, Prena Beci Gjindona. Në këtë jetë s'ka mosh meraku. Bardhok Deda, orkestrale, në Bilbil Paulin Tusha, Sharki Leshleshi, Qifteli Mark Deda, Laut Ndue për Lala, Daule Ilir Simoni. Shikim të këndshëm. Shqipënia, ty të shtop moti, o shkukurio, ty ka falë Zoti. Në tokë të sare, mbi tokë kambare, ti ka falë Zoti, o vesh për shqiptare. Në tokë të sare, mbi tokë kambare, ti ka falë Zoti, o vesh për shqiptare. O kësoj bukurie, o shtatirit, o me dritë o lirie, o kur ka pas, o kësoj bukurie, o shtatirit, o me dritë o lirie. O Ameriko, moj zonjerane, o zemra jote, o te pane, o rruga jote, o është dritë që sviket, o najke trujta gjithmonë o reziqet, o rruga jote, është dritë që sviket, o najke trujta gjithmonë o reziqet. O kur jazun, o bjellin o kësaj toke, o nga drit, o nga drita jote. O kur jazun, o bjellin o kësaj toke, o nga drit, o nga drita jote. O qoftë mallkue, kush fut nga tërnesa, o kush i ndan o vllazni e breza, o kush ja pret o gjuhën urrejtjes, o mbjell në zemra o drite
aty gjitha një shami, ata maja mos ta maj. Ka nga të ruhe, Lule të saj, shkova në kërka kuj me pi, aty gjitha një shami, ata maja mos ta maj. Ka nga të ruhe, lule të saj. Oj të lënza për buzë malit, ullu poshtë bjeri zalit, se kur nisti cuti me kënë duhe. Dar bilbilat tuj fluturuhe. Mori me shkala nga kodjan, zosh në qëllë s'ka me si me jenan, male me male, kode me kode. Kërkone dada, një qimë shtë vo, shkova një gruhe pa kuj me pi, aty qita një shami, ata maja mos ta maj. Ganga të ruhe, lule të saj, shkova në gruhe pa kuj me pi, aty qita një shami, ata maja mos ta maj. Ganga të ruhe, lule të saj, ganga të ruhe, lule të saj. Po del plaka një hajat, e le shepe kush poro pak, me shkopëndor, po vjen një plak, po I thotë plakes e ja pak, unë des plaka, por si plaka, ai, I kore plak tu prem të na faka, se ta marat, shkope prej dore, bajnë si me mrahnore. Qeshi plaka, ha, dore tanet pa qara, jetër gjazo ti si duhe, veç me ty me kuhe, veç me ty, pjallës bohnojnë, pjesha mata, kuve në donë plaku e plaka, shpare ka plaka, e ka plaku, këtë jetë s'ka mosh mahraku, shpare ka plaka, e ka plaku, këtë jetë s'ka mosh mahraku. Autostrada?
Padyshim, festivali i vitit 1978 mbetet perla e folklorit miritor. Ishte kohë kur ne u lauruam me çmimin e parë dhe ishte një merit e gjithë ansamblit, e gjithë krijuesve. Ja si përshkruhet në ato momente. Kompozimi i spektaklit ishte sa original, aq dhe emocionues, dhe jo vetëm për trukun moralizues. Ishte sa organik, aq dhe shpërthyes, dhe jo vetëm për originalitetin dhe larmin meloritmike. Ishte sa tradicional, aq dhe rinovues, dhe jo vetëm për paraqitjen thujse besnike të spektrit ngjyrosës të secilës prej zonave të krahinës. Kostumografia e organizuar në mënyrë të shkëlqyer nga piktori Lin Lozi, që tani nuk jeton më. Një dutokije. Interpretimi virtuoz, deri tek fëmijët emblematik. Kërcimtarët me në krye Davagjinin që unë e parë sot në mëngjes, shtoj zavalle. Lingët, këmborët, guralecët, si gjetje fantastike nga bareshat e moshme. Por ne, po ta shikoni në grupin emblematik, po e përsëris të Mirditës, kemi dhe persona që kanë 50 vjet me këngën në buzë. Një përshëndetje të gjithë. Ju përshëndes të gjithëve. Nishe keni ardhur. Nuk dua lot në sytë e Franborfit, po dua të më këndoshoj mollë kuqe së bashku me Gjeladuke. Oj, mollë kuqe, zbana, ne oj të zbana, ne. O, me rrugën, dile këne, oj të dile këne. Të dyve, dritoj suk të dyve, drit. O, në lezalin, veni, pritoj djale, veni, prit. O, et në bohet, të dyve, dritoj djale, të dyve, drit. Faleminderit dhe ju që e përsollën me shumë dashamirësi këngëtarin legjend të grupit Mirditës Frant Vorfi. Dhe tani do të vazhdojmë me një këngë që poeti Beci thotë që e ka mbajtur edhe 10 vjet brenda shpirtit. Xhamadani i Trimërisë, grupi burrave, soliste Lindita Kaceli. Kënga e re e Mirditës vjetër, Nikol Preshi. Qelu Lule, Ndalu Djalë. Treshja Mark Gjoka, Bardok Deda, Sajmir Gjoka. Lumë ku shka zemrën Flori. Prena Beci, Treshja Djembe. Vini
ula, m'ka pru arti, po m'ka pru kultura. Këtu në Tiranë morë po t'kuve no me bura, se kam le more heue kam marrë ftyre, syftelin more ove kam zhibëtyre. Dha unë more heu vjet dita e mire. Vjen me molet heu po për na në sjevetu, vjen si vjen more heu mirë dita e motit, motra e lekës eu e kastriotit, me vopingen heu po për mi gure, 12 shtiza po me një flamure. Ja kam shumore o Europs di fjole, me muzikë more po në festivale, verdha unë more voti them Tiranes, fal me shnet more o Shqipja ndërfanes, me për atë dhe more heu me flamur të vevete. Ti më shoni fjalo, unë via petove. Falemderit. Qellullulle në ludjal, e kam pas me ty një fjal, në ludjal e rritu bor, kur po vjen vetull punor, tek burimi vjen vetull punora, e mërzit ka nga bilbilit dhe e gjur me por. O, qo thuj djali, rritëm për ty, as më me u shkollën me u shko, thuj djali, po rritëm për ty, as më pret sa pret pranë vera, porën për me u shkollën me u shkri. Qellullulle ndallu djal, e kam pas me ty një fjal, ndallu djal e rritu mol, kur po vjen vetull punor, e burimi vjen vetull punora, e mërzit ka nga bilbilit dhe e dhe me mol. O, shë thuj djali, po rritëm me shnet, as më pret sa pret pranë vera, lullen vite shko, thuj djali, po fal me shnet, as më pret sa pret pranë vera, lullen bilek. Shkoj pranë vera bashk me bor, qitë vetalët u pëmol, por ashtë si lulliam dek, ti ma e bardha që m'ke vet, dek burimi i harova syt, atu e mi ka marrë bilbili që ma tre me ti. O, tuj bilbili, o moj mirë ditore, e ja nga smëjton, kushtas morve tuj bilbili,
prekon, goshta s'morve. Lehre degen e javak, molle vogel kursijak. Lehre degen e javak, lehre degen e javak, se me ty kam zan marak. Lehre degen e javak, se me ty kam zan marak. Nuk jam moll, nuk jam zan, por jam vajz me babenano, por jam vajz me babenano. Besen s'jakam van, nuk jam moll, nuk jam zan, por jam vajz me babenano, por jam vajz me babenano. As kujt besen s'jakam van, besen s'jakam van. Rije vlasës laseri, se një fjale kam me ty, se një fjale kam me ty, nuk pushka zemrën flori, o zemrën flori. Rije vlasës laseri, se një fjale kam me ty, se një fjale kam me ty, nuk pushka zemrën flori, o zemrën flori. Janë të përmendur fëmijë që kanë kënduar në për festivale. Dhe kjo tregon që folklori i Mirditës do të transmetohet brez pas brezi dhe do mbijetojë natyrisht. Nuk po fillojmë me linditën e famshëm, me Pjetër Shqefanakun, me tjerë që do të jenë këtu në sallë të mendja. Ne do të vazhdojmë sërish po me fëmijët. Tu kemi Elionën e vogël, sa kanë kënduar në një festival në Puk të instrumentizëve dhe e ka përcjell këngën shumë bukur. Eliona, të pëlqen kënga popullore? Po. Pse të pëlqen kaq shumë? Sepse jam mësuar me te. Po? Kush ta ka mësuar? Mami. Po. Do t'ju bësh një përshëndetje të bukur këtyre gjagjave që kanë ardhur këtu? Po. Çfarë përshëndetje? Përshëndes të gjithë mirëditorë që janë këtu. Valli e Zajsit në interpretimin e të ardhmës së folkut miritor, përgatitur nga Kol Picaku, grupi fëmijëve. Lumë si unë jam bia jote, Eliona Kola, grupi fëmijëve. Brigjeve Turakës, Prena Beleshi, trioja. Dhe u i huaj s'ka vend për mua, Kastriot Kola. Valle me motive të veriut, grupi valleve. Falmi Zot edhe Dysy, Bardhok Deda. Shtegu të Bjeshkës, Shkon Belholla. Mark Deda, Kolzefi, Mark Gjoga.
Brigjeve turakës, frynëve heri u I holën, për mbi flokët e tutës, raha një lule mollën. Për mbi flokët e tutës, raha një lule mollën. Brigjeve turakës, frynëve heri u I holën, për mbi flokët e tutës, raha një lule mollën. Për mbi flokët e tutës, raha një lule mollën. Shtrina dorën, lulen me ta hekun, pa ty gush gastare, nuk jam gjalla së dekun. Pa ty gush gastare, nuk jam gjalla së dekun. Shtrina dorën, lulen me ta hekun, pa ty gush gastare, nuk jam gjalla së dekun. Pa ty gush gastare, nuk jam gjalla së dekun. Mos e merrat lulën, se ma falën brigjet, mere zemrën time, se për ty po digjet. Mere zemrën time, se për ty po digjet. Mos e merrat lulën, se ma falën brigjet, mere zemrën time, se për ty po digjet. Mere zemrën time, ose për ty po digjet. Non shqipni të trofsha fale,
se çmë jek, një malin zete, roj as roj, se ti as vete, jo. Nuk kam pak me të pa me sy, jo me ra me u quë me ty, moj bukuri, jo. Nuk kam pak me të pa me sy, jo me ra me u quë me ty, moj bukuri. Nishe han, nishe tjetë që ma barboje Velile ho, edhe dy sytë e zi I kërku jana për andër që t'i shoh me sytë e mi Pa prit ma zohem edhe ty dhe gjoj tek qesh Për mua, kur për ty e ndaroj Dhe afrohem pare pra me një buzishit të gënji Që nga buzët e tua, ves një putje të rëmbej Qfarë po thot për dhëndëri dhe motra Tani natyrisht do të rrim tek kënga që vjen nga një trio e famshme e Rubikut, një lirik e mrekullueshme që nuk kemi pse mos I themi himni I ansamblit. Si venlinja jon nuk ka. Unë dua që ta këndojmë të gjithë bashku.